poste statistikave, delse 323 burra kosovar rënë viktimë me dhunë në familje. Në 14 vjetë, në Kosovë janë vrarë 57 gra. Në rastet më të shpeshta, autorët kanë qenë burrat e viktimave. Dukuria shqetësuese e dhunës në familje në Kosovë po vazhdon ende. Madje në numra të frikshëm. Nuk po e themi ne këtë, por po e thon statistikat zyrtare. Ne kemi kërkuar nga policia të dhëna zyrtare mbi numrin e rasteve të dhunës në familje në 6 muajt e parë të këtij viti. Dhe nga ato që kemi parë, është shqetësuese se trendi nuk po zvogëlohet. Por ja vjen të potencohet se viktimat të dhunës në familje këta 6 muaj kanë qenë qindra meshkuj. Që për shembull çka na thon statistikat? Në rajonin e Prishtinës, për 6 muaj janë raportuar 497 raste të dhunës në familje, ku 422 viktima kanë qenë femra e 104 meshkuj. Në rajonin e Gjilanit, për këtë periudhë kohore janë gjithsej 184 raste të raportuara, prej nga 131 viktima janë femra e 60 janë meshkuj. Në atë të Ferizajit, janë 22 viktima meshkuj, 103 janë femra dhe në gjithsej 121 raste janë të raportuara të dhunës në familje. Në Gjakov, si pas statistikave që po ishini në ekran, janë 134 raste dhunë në familje të raportuara për 180 dit. Nga ku 114 viktima janë femra dhe 21 janë meshkuj. Në rajon të Pejës janë 42 meshkuj që kanë qenë prej e dhunës në familje, si dhe janë 134 femra në 176 raste të raportuara. Në rajonin e Prizrenit janë gjithsej 184 raste të raportuara, ku 160 viktima janë femra e 42 meshkuj. Në Mitrovicë të Jugut janë 99 femra viktima e 12 meshkuj në gjithsej 123 raste të raportuara. E në Mitrovicë të Veriut, që banohet me shumicë serbe, janë 40 raste të dhunës në familje. Prej nga 35 janë femra viktim e 4 janë meshkuj. Nëse mbledhen më total, në bazë të statistikave, delse 323 burra kosovar rënë viktim me dhunë në familje. Megjithatë, shumë i lartë është numri femrave viktima në total, e i cili shkon deri në 1198. Pra janë gjithsej 1459 raste të dhunës në familje që janë raportu për gjatë 6 muajve të këtij viti. Çështja e dhunës në familje është një problematikë që nga pasluftë e ka ndjekë si hije zezë Kosovën nga pas. Në rastin e numër të madh, viktimat gra e kanë psu edhe me jetën e tyre dhunën nga burrat. Në 14 vjetë, në Kosovë janë vrarë 57 gra. Në rastet më të shpeshta, autorët kanë qenë burrat e viktimave. Njëri prej rasteve më eklatante të viteve të fundit ka qenë Aili Ridona Ademajt, e cila u vra me urdhër të burrit të saj në emër Seli. Ky i fundit një figurë publike politike. Sidoqoftë, edhe në vite tjera kemi dëgjuar raste nga më trënditësat. Vitet më të kopshme ishin 2018 dhe 2020, ku përgjat një viti u vran 7 gra. Kosova, përgjat pushteteve të ndryshme, e ka shpërsuar legjislacionin e saj, duke e kriminalizuar dhunën e familjes si vepër penale, dhe duke e bërë më të dënueshme se kurdoherë.